Me shallin e kuq dhe yllin 5 cepësh, veteran dhe pasardhës të tyre, janë bërë bashkë në konferencën shkencore të luftës nacional shqirimtare. Kryetari i Komitetit të Veteranëve të Lançë solli në vëmendje përpjekjet në betejën ndaj pushtuesve. Krijimi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë nacional shqirimtare 10 korrik të vitit 1943, me komandant Spiro Mojsiun dhe komisar politik Enver Hoxhën, si organi më i lartë i udhëheqjes politike dhe ushtarake të luftës. Zëvendës kryeministri Erjon Braçe në 75 vjetorin e çlirimit kërkoi nderimin e çdo kujt që ka dhënë kontribut në luftën nacional çlirimtare. Pa diskutim shtetërisht, kontributin e çdo shqiptari, burr apo grua, djalë apo vajzë, bashkuar sikur ndonjëherë në historinë e Shqipërisë. Në konferencën ndërkombëtare, diskutimet ushtrinë edhe në tema të tjera si hebrejt në luftën nacional çlirimtare, si dhe kontributi i të rinjve në çlirimin e vendit. Pata lën klasë.